luanin për ambicjet e tij, sepse është një gjithashtu shumë ambicioze, ne jemi pikërisht në një pranver ku bumi më të madh do ta kenë shenjat e ajrit, natyrisht peshore, binjak dhe ujor, nga këta pritet maksimumi, dhe që i urojmë binjakve pas një periudhe shumë të gjatë me andralla, me vështirësira, më shumë najër se sa në tokë, më shumë fjalë se sa projekte konkrete, i materializoj që ka do planet e veta, mos betem vetëm letër. Saf, ma hutove hey, kolegu. Ja fjell, fjall, me thënë vërtetën, unë kam patur edhe shumë gjëra që i bëra, i vendosa, me gjitha të ka ende të tjera të cilat do t'i realizojmë. Nuk do t'jetë të tjera, se kam, jo fjell i thë që da kërë gjithë vitin. Ta kisha ditur, ta kisha ditur që da kisha sot kështu horoskopin, dje që isha në Korç, do kisha ardhur të takoja personalisht. Jo fjell, po mirë pra, do të kemi le themi të gjitha shenjat paka shumë që i përmënde, po le themi në përmbledhje do kemi një binjak që pritet të ketë më shumë plane për të realizuar, do kemi një luan pak më në favor, do kemi një ujor i cili duhet parë se si do shkoj këtë, pra të gjitha shenjat nga pak i ke prekur dhe i ke komentuar, pavarësisht se është sot një gjendje pak më e mbyllur, më letargjike. Por për Briciapet më së shumti, apo jo? Po, pavarësisht se jemi në shenjën e Briciapit, pavarësisht se Briciapi momentalisht ka një planet i cili nxiti çik prodhimin e ruazave të kuqeve të gjakut, jepi çik pavarësisht këtyre gjërave, prezenca e Marsit që të bëni çik tendencë për të palestruar i çik më shumë, për të patur një aktivitet fizik i çik më të madh sepse Marsi nxit prodhimin e ruazave të kuqe, kur ai vjen në shenjë, e rriti të tempin e kësaj prodhimtarie, pavarësisht këtyreve, Briciapin, neve në astrologji konsiderojmë pikërisht shenja e letargjisë e gjumit, që ka nevojë organizmi të rikuperoj për të nisur një start të ri të vitit, dhe jo më kot përkon vit i ri, pikërisht në shenjën e Briciapit, për të nisur një start të ri të vitit. Po përsa i përket parave? Në këtë muaj, kush do ta ketë më në favor? Parat më në favor, do t'jenë shenjat e tokës, dem Briciap, diçka më pak Virgjëresha, dhe Virgjëresha ka ca probleme me astrologi, ka probleme planetare, por Briciap dem, vazhdojnë të ngelen në anën e materiales, janë gjatarës të mirë të paras dhe të aspektit financiar dhe material tjetës, janë nivelli më të lartë konkretisht të dyshenja, për momentin ndiqen nga në një para e ardhur në drejtim të pa parashikushëm nga shigjetarës nëse ka një planet, që jo vetëm këtë gjendjen e mirë shpirtërore e kryon, po kryon dhe në një burim të ardhurash ose leku nga pushat të pa parashikuara, ose në një shpenzim për kënaqësi, për në një ushtim, sepse i kanë shumë qef ushtimet, ose për në një ushtim romans, për ushtim dashurie, për të blerë në një mjetë, për të blerë në i diçka si për shumë mjetë motorik, ose të themi të blerë një makinë ose një gjëtil, pra këto janë në pozicion më të mirë. Në pozicion disi më kritik, vazhdo në tjetë akrepi, i cili është mërësisht ketë nga financat, sepse nuk e menagjon mirë paran, dhe ka patur një vit të vështirë, por japin shpres akrepave, se shenja që do përmisohet të mirë gjatë vitit 2024, po të duhet presi muaj në qëshorë, që të kaloj dhe kjo periuda e keqe e pranverës për ta, për të ringritur, për të ringjallur e krepat. Pra, duhet të shikojmë që përsa i përket anës materiale dhe financave, bëmim nga gjithë janë këto dy shenja, Priciap dhe Dem, por nuk përjashtohen dhe shenjat e tjera, që momentalisht mund të kenë në transit planetar për i e për periud shkurtër, po që mund të përjashtohen në qofë se janë të vëmëse në këta aspekt. Jo fjell, pondarje, ka këj muaj? Divorce? Po. E thua në sensin e divorcit, po. Flas në sensin për shumë që nuk do funksionoj mes dy shenjave, apo nuk do...